Si çdo vit edhe këtë dhjetor ka filluar muaji I festave nën magjinë, dritave dhe zbukurimeve të fundvitit. Një muaj fest, një muaj oferta, është slogani që shoqëron çdo vit dhjetorin në Megatek, duke u dhënë mundësi të gjithëve të festojnë përmes ofertave dhe çmimeve të lira. Këtë vit ndryshuam 60% të produkteve që tregtojmë. Kemi krijuar dy departamente të reja, të cilat mund t'i shikoni edhe sot, siç është përkujdesja personale, përkujdesje ndaj bukurisë, farmaci dhe para farmaci. Sot tregtojmë mbi 67.000 artikuj nga 2.870 marka. Gjatë gjithë muaj dhjetor, 50.000 artikuj do të dalin në ofertë. Çdo ditë do të kemi oferta të reja me ulje çmimesh deri në minus 65%. Në këtë vit izolimi dhe të vështirë për të gjithë, Megatek po organizon aktivitetin shkruaj I babagjyshit online, një supermarket gjigande ku fëmijët dërgojnë letrat e tyre dhe ekipi babagjyshave dhe elfëve ua dërgon atyre në shtëpi. Me dëshirën për t'u dhënë fëmijëve një moment të mbushur me buzëqeshje, babagjyshi I Megatek do dhuroj dhjetra mira pako për fëmijët në çdo qytet të Shqipërisë. Fëmijët mund t'i shkruajnë babagjyshit online duke hyrë në faqen www.megatek.com. Gjatë vitit 2021, Megatek do të vazhdoj investimet në Kosovë, Itali dhe Greqi, duke zgjeruar në mënyrë ambicioze aktivitetin e saj në rajon. Të rriturit shprehen të kënaqur, ndërsa më të entuziazmuarit janë të veshlit. Si u duken ofertat në Megatek? Shumë të mira. Duket e bukur në prag të vitit të ri. Janë të bukura të gjitha gjërat. Është shumë bukur. Nuk di ç'të them. Bema e vitit 3 atje duke shumë e bukur. Tamam fest ndihesh mirë. Ne kemi ardhur çdo vit. Shumë mirë, shumë atmosferë kënaqshme, festive.